Mirë dita të gjithëve dhe mirë se vini në informimin javor të dhomave të specializuara të Kosovës, ku synojmë të ofrojmë gazetarëve informacion të përditësuar mbi zhvillimet e fundit në gjykatë dhe mundësinë për të bërë pyetje. Më 29 gusht, dhoma e specializuar e gjykatës kushtetuese hodhi poshtë një kërkesë referuese të Pjetër Shalës duke konstatuar atë si të papranueshme. Zoti Shala ishte ankuar se ishin shkelur të drejtat themelore nga vendimet e trupit gjykues dhe të panelit të gjykatës së apelit, të cilët lejuan pranimin në prova deklaratën e tij të dhënë policisë belge në 2016. Dhoma e specializuar e gjykatës kushtetuese konstatoi se është kompetencë gjykatës themelore dhe dhomës së apelit të marrin vendime mbi pranueshmërinë e provave, ndërsa detyra e gjykatës kushtetuese është të vendosë nëse procesin e tërësi dhe mënyra se si u morë prova ishin të drejta. Duke qenë se procesi i gjykimit në apelet të mëtejme nuk kanë përfunduar ende, gjykatësit konstatuan se kërkesa referuese ishte e parakoshme. Gjatë konferences përgatitore të mbrojtjes në çështën gjyqësore Shala, që u mbajt me 25 dhe 25 gusht, trupi gjykues dha një numër udhëzimesh dhe urdhash gojor për organizimin e paraqitjes së provave nga mbrojtja. Trupi gjykues njoftoi se në varësi të rezultatit të vendimit të vet mbi mocionin e mbrojtjes për pushimin e pjesëshëm të çështjes kundër tij, paraqitja e provave nga mbrojtja do të fillojë gjatë javës së 18 shtatorit. Data e saktë do të bëhet e ditur më vonë. Trupi gjykuesi caktoi mbrojtjes 40.5 orë për paraqitjen e provave të saj dhe ZPS si caktoi të njëjtën sasi kohore që do të përdorë faktikisht mbrojtja për të marrë në pyetje secilin dëshmitar të mbrojtjes. Mbrojtës i viktimave do të ketë 25% të kohës së përdorur faktikisht nga mbrojtja. Për garantimin e efikasitetit të procesit dhe për të shmangur dëgjimin e dëshmive të dëshmitarve që nuk janë relevante për caktimin e së vërtetës ose që janë përsëritëse, trupi gjykues urdhëroi mbrojtjen të heqë 5 emra nga lista e dëshmitarve dhe të dorëzojë listën e rishikuar të dëshmitarve deri më 29 gusht 2023. Në të njëjtën çështje, me 21 korrik, trupi gjykues lëshoi vendimin mbi kërkesën e mbrojtësit të viktimave për pranim në prova të raporteve të nga 3 dëshmitar ekspert. Vendimi u bë publik këtë javë. Megjithëse mbrojtja e viktimave kishte menduar të paraqiste provat e dhëna nga ekspertët vetëm me shkrim, mbrojtja kërkoi që dëshmitarët të paraqiteshin në gjykatë, sepse synonte të merrte në pyetje. Trupi gjykues vendosi që dy prej ekspertëve, Karin Dunë në Princeton dhe Chayen Lozano Parra, nga Instituti për të Drejtat e Njeriu dhe Vlerësim Mjekësor i Hollandës, të dëshmonin në sallën e gjyqit, sepse dëshmia tyre lidhe me të vërtetën e akuzave kundër Zotit Shala, si edhe me zhdëmtime të mundshme, dhe rrjedhimisht mbrojtja duhet të kishte mundësinë të merrte në pyetje. Dy dëshmitarët dëshmuan në sallën e gjyqit më 21 gusht. Dëshmitari i tretë, Stefan Lertz, është ekspert për llogaritjen e humbjeve në të ardhura dhe dha dëshmi lidhur me dëmin material që pretendohet që pësuan të gjitha viktimat pjesëmarrëse në proces. Me që kjo dëshmi ka lidhje vetëm me zhdëmtimet dhe për arsye se rregulloria procedurës dhe provave përcakton se aspektet që kanë të bëjnë me zhdëmtimet duhet të trajtohen kryesisht në formë të shkruar, trupi gjykues vendosi të pranonte vetëm raportin me shkrim të këtij dëshmitari, ndërsa mbrojtjes ju lejua që të parashtronte pyetje ose kundërshtime me shkrim ndaj raportit. Seanca e ardhshme në këtë çështje gjyqësore është planifikuar për të hënën 18 shtator duke filluar në orën 9:30 paradite. Në gjykimin e Thaçit dhe të tjerëve,
Dëshmitarët e 18 dhe të 19 të thirrur nga prokuroria dëshmuan këtë javë me masa mbrojtëse dhe kryesisht në seancë private. Sipas përmbledhjes së shkurtër të lexuar në sallën e gjyqit nga prokuroria, dëshmia e dëshmitarit të 19 ishte në lidhje me ndalimin e zhdukjen e pretenduar të antarit të familjes së dëshmitarit në Drenoc. Në 16 gusht, trupi gjykues hodhi poshtë kërkesën e mbrojtjes së Thaçit, lidhur me kontaktin me një dëshmitar të caktuar. Mbrojtja e Thaçit kërkoi që të shfuqizohet protokolli që rregullon kontaktet me dëshmitarit në lidhje me këtë dëshmitar, bazuar në njoftimin e prokurorisë, si ka vendosur të mos thrasë këtë dëshmitar në këtë fazë të procesit. Trupi gjykues konstatoi se protokolli vazhdon të jetë në fuqi, sepse prokuroria ende ka ndërmend të thrasë dëshmitarin, por në një fazë më të mëvonshme të procesit. Trupi gjykues sqaroi gjithashtu se sa herë që prokuroria vendos të mos thrasë një dëshmitar për të cilin ka njoftuar më parë, ajo duhet ta informojë mbrojtjen, sepse në këtë rast e protokolli pushon së qeni në fuqi. Rrjedhimisht, prokuroria duhet që ta rishikoj në mënyrë proaktive dhe të vazhdueshme listën e dëshmitarëve të saj dhe të njoftoj pavonesë mbrojtjen sa herë të vendos të mos thrasë një dëshmitar të caktuar. Seanca e radhës në këtë çështje gjyqësore është planifikuar për të hënën 4 shtator duke filluar në orën 9 paradite.